Amnistia penale e javën tjetër kalon në Komisionin e Ligjeve dhe më pas do të shkojë për votim në seancën plenare, ku dhe duhen 84 vota, por që Partia Socialiste nuk i ka. Kaluam dhe në parlament një ligj lidhur me krijimin e një database të pastër të viktimave të krimit, sepse viktime krimit u tha dhe në tryezën e konferencës sot, në një moment saktuar mund tjetë gjithë se cili prej nesh, por naturisht kemi një database. Ne jemi një nga ministrit që le të themi në nivel strategjisht dhe politikash kontribuojmë në mbrojtjen e viktimave të krimit, por jemi disa ministri përfshirë dhe pushtetin vendor që trajtojmë problemin e mbrojtjes së viktimave të krimit. Kemi shifra dhe database sakt. Sigurisht nuk janë statike, janë dinamike, sepse për ditë në shoqëri ndodhin fenomene, le të themi, negative apo fenomene kriminale, por e rëndësishme është qasja ndaj viktimave të krimit, qoftë në nivelin e sistemit të drejtësisë, por edhe të institucioneve dhe këtu e kam parasysh ekzekutivin, por dhe pushtetin vendor. Ministri i Drejtësisë Ulsi Manje le të kuptohet se disa nga propozimet e bëra nga Partia Demokratike do të pranohen duke marrë kështu edhe votën e duhur për këtë projekt ligj. Po, ka një draft, një dokument pune që është dorëzuar Ministrisë Drejtësisë nga grupi i punës i ngritur për draftimin e kodit të ri penal. Unë e kam bërë të ditur jo një herë, por disa herë. Ky draft është në duart tona, por nuk është hedhur akoma për konsultim publik. Në momentin që do të hidhet për konsultim publik, ato do ta kenë në duar profesionistët e ligjit, shoqëria civile, mediat dhe pse jo, do t'ju japim gjithë kohën e nevojshme në dispozicion për të pasur një kod penal bashkohor i përqasur me legjislacionin e BE-s dhe që do t'i rezistoj kohës për shumë e shumë vite që do t'vinë. Njoja e pensioneve të shqiptarve nga Italia është një hap i madh, thot Ilir Meta, kreu i Partisë së Lirisë, por ky ishte fryt i 15 vjet negociatave ndërsa qeveria shqiptare ka përjashtuar nga skema kontribuesit në më pak se 15 vite punë. Dhe për këtë ne jemi të hapur të bashkëpunojmë me gjithë. Bashkëpunojmë me parlamentin dhe do të çojmë parlament në këto, siç kemi thuar shumë çështë, do të çojmë parlament atje, pasi ti konsultojmë me ju, pasi ti konsultojmë edhe me përfaqësues të tjerë të moshës tuaj, të grupeve të interesit, do të bashkëpunojmë me forcat e tjera politike në opozitë, në qeveri, sepse besoj edhe ata që janë majorancë kanë prindër pensionistë apo jo, të cilët janë në kushtet vështira, do të bashkëpunojmë me grupet e interesit, me të tërë, në mënyrë që ne të japim vendin që i takon pensionistëve moshës së tretë që po përballet me probleme të panjohura më parë dhe për shkak të emigracionit. Në tryezë me pensionistët, invalidët e punës dhe grupet e tjera përfituese, Meta veçoi se rritja e pensioneve nuk është bërë në përputhje të rritjes së çmimeve të ushqimeve dhe rritjen e pagave. Politikat që ne do të ndërmarrim dhe amendamentet ligjore që do të propozojmë, megjithë rritjen e të ardhurave reale kombëtare ndër vite. Kategoria e gjithë qytetarëve në moshë pensioni përfaqëson mbi 35% popullsisë mbi 20 vjeç dhe ajo vetëm që nuk është përfituese nga shpërndarja e të ardhurave reale dhe rritjes ekonomike, por jeton në kushte gjithnjë e më diskriminuese. Partitë e opozitës këtë të premte janë mbledhur në një takim me qëllim krijimin e një federate të opozitës së bashkuar. Në takim marrin pjesë Rithemelimi, Balli Kombëtar, Partia e Bashkimit Liberal Demokrat, Partia Demokristiane dhe disa partitë të tjera. I pari që mori fjalën në mbledhjen e partive politike opozitare ishte kreu i Partisë Republikane Fatmir Mediu. Ai tha se qëllimi është që opozita të ngrihet mbi interesat e saj dhe debatet politike. Mungesën e zgjedhjeve lira dhe të ndershme për shkak përdorimit të shtetit për interesa politike, përdorimin e grupeve kriminale për blerjen e votave dhe intimidimin e votuesve, duke qenë ndërgjeshëm mbi nevojën për rikthimin e pluralizmit dhe demokracisë funksionale, krijimin e shpresës së besimit të qytetarëve dhe nevojën që opozita të ngrihet në përgjegjësitë e saj për të mbrojtur dhe përfaqësuar interesat e shqiptarëve përmes një politike që tejkalon debatin rreth individëve dhe liderëve politik, por që bashkohet rreth ideve me interes kombëtar, mundësinë e integrimit evropian dhe një demokraci institucionale. Kreu i grupit parlamentar të PD-s, Kazmend Bardhi, ka folur për mediat pas përfundimit të mbledhjes së partive të opozitës për krijimin e konfederatës. Bardhi tha se përçarja e opozitës ka qenë dhurata më e mirë për Ramën dhe se janë bërë bashkë për të mundur regjimin e kryeministrit siç ai e cilson. Besoj, nuk është çështje kohe, është çështje mesazheve që ka dashur t'japi sekretari
amerikan i shtetit dhe në varësi të mesazheve dhe tematikave të diskutimit është ndërtuar edhe agenda. Nuk shikoj asnjë shqetësim në këtë drejtim. E rëndësishme për opozitën është ruajtja absolutisht e paprekur e aleancës strategjike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me partnerët e tjerë strategjik. Kryeministri Edi Rama në mbledhjen e nivelit të lartë të konstituencës së Bankës Botërore dhe FMN ka deklaruar se një takim i këtij niveli po mbahet për herë të parë në Shqipëri dhe se koha kur po mbahet mbledhja është specifike pasi Europa po përballet me sfida të veçanta. Rama ndërkaq tha se për herë të parë kjo mbledhje zhvillohet në Shqipëri. Siç jeni në dieni, kjo ndodh në një kohë ku nuk është situata e lehtë dhe Europa po përballet me sfida të veçanta. Dhe për herë të parë kjo zhvillohet në Shqipëri. Dhe si që jeni në dieni i tashmë, kjo ndodh në një kohë kur nuk është, situata nuk është e lehtë dhe Evropa është duke u përballur me sfida të veçanta. Por kjo është një arsye më tepër për rëndësinë e këtij takimi dhe pse ne besojmë se në këtë takim diskutimet do të jenë të frytshme. Ndërkaq, Rama shtoi se sistemi financiar do të jetë tim diskutimi në sallë, tregon elasticitet dhe në të njëjtën kohë tregon qëndrueshmëri dhe vijimësi. Jemi të vetëdijshëm për rreziqet, por nga ana tjetër të kemi mundësisht disa mënyra kreative për të kapërcyer këtë situatë.